6 shkollat e ciklit fillor dhe 18 klasa në të gjithë sistemin arsimor para universitar në qarkun e Korçës janë mbyllur si pasojë mungesës së nxënësve. Shkollat e fshatrave Kodras në Kolonjë, Kapshtic në Devolt, si dhe Mjaltas, Desmirs, Varish dhe Osoj në bashkinë e Maliqit, nuk do të hapin dyert këtë fillim viti shkollor. Ulja e lindshmërisë, por edhe emigracioni masiv i viteve të fundit, janë reflektuar në numër të pamjaftueshëm nxënësish për të mbajtur hapur klasat, kryesisht në shkollat e fshatrave të bashkisë Maliq dhe disa në Korçë. Sipas kreut të sindikatës së pavarur të arsimit në Korçë, Leonard Trebicka, efektet e uljes së numrit të popullsisë prej disa vitesh ndjehen në sistemin arsimor, por aktualisht Shqipëria ka humbur thuajse 1/3 e nxënësve. Është një shifër me të vërtetë shumë alarmante dhe e pritshme, sepse nuk është se kjo gjë ka ndodhur vetëm sot, kjo ka vite dhe vite, pasojat janë sot, edhe në vitet pasardhse akoma edhe më shumë do të ndihet. Kjo mungesë shumë e madhe nxënësve. Rënia e numrit të lindjeve në Shqipëri pa diskutim në shifra shumë të mëdha dhe emigracioni i pjesës tjetër ka bërë që shkollat shqiptare të vuajnë shumë largimin e fëmijëve. Do të ndihet rënia e numrit të nxënësve edhe në shkollat nëndëvjeçare dhe në gjimnazet e qytetit. Por tani për momentin ndihen tek cikli i ulët ku janë mbyllur një pjesë e mirë, madje kemi edhe shkolla të mbyllura në qytetin e Korçës, sidomos në zonat rurale. Kemi informacione që në disa fshatra është mbyllur shkolla dhe kanë kaluar në shkolla të tjera varse. Kemi arritur që në muajin qershor ta zgjidhim gjë të tillë. Nuk kemi asnjë mësues të larguar nga puna dhe kjo është e rëndësishme sepse ne si sindikat mbështesim pa diskutim mësuesit të parë. Do të them që nuk ka asnjë shkollë pothuajse me dy turne. Ulja e numrit të nxënësve vjet re edhe tek regjistrimet në klasë të parë. Si pas informacionit zyrtar nga Drejtoria Arsimore, për këtë vit shkollor janë regjistruar në klasën e parë 1302 nxënës, nga 1698 që u regjistruan vitin e kaluar. Po ashtu, në klasën e 10, janë regjistruar 502 nxënës më pak.